Duan të shohin basketbol të nivelit lart, duan të shohin basketbol të bukur dhe ka përshtypje se sot në këtë finale do ta shohim. Ne Henri e shohim vazhdimisht sepse ne jemi miq të kusht të ndryt basketbol dhe shohim me shumë dashami basketbolin, ndjekim Euroligën të Red Division Shqipëri. Dhe ata ndjehen shumë të kënaqur kur shohin basketbolin evropian. Kuptohet që edhe Euroliga ka shumë lojtarë amerikanë. Po, ne kanë vënë bukuri. Edhe kanë fabrikë që kanë vënë bukuri. Gjithë ato që Një pra miq gati për të nisur tashmë takimi, treshe e gjykimit fillisht Gentian Cici, Erion Hoxha janë të dy gjyqtarë vetëmtar dhe Lambi Çiko asistenti pra i tret. Dy skuadra të mësake tashmë në parket për të finale. Janë në peshe të parë të të rrugës ashtu si edhe dje, Wilson, Sarajevo, Gorea, Kopes dhe Lasin, dhe po që në kraun tjetë të fërë zogën është Griffin, Milic, Allen, Thano, dhe pikërisht Djokovic. Pra nuk është sot në formacion të parë me sa duket William. Shohim tashmë, ja dhe një kop i humbur aty poshtë e ka marrë Djokovic. Ishte tani Vlasnis. Shohim e korrigjoi është William jo Allen. Ja dhe gjetë e Thanos për 2 sak. 0-2. Jo, 2-0 sepse Goga është prince sot. Si pas renditjes, Goga basket e ullë, pra 2-0, Goga u dheq. Shohem tashmë Wilson. Student e ullë ka fituar me vetëm 3 pikë dje me Partizanin në gjysmë finale. 75-72, ndërkohë që
Goga ka fituar 96-81 me Tiranën në fushën finale. Ja dhe goja për 3, më ka shkuar, e ka marrë tash me Djokovic në tabel. Shohim pasit e Griffin. Ja dhe gjuajt e ti për 2, nuk shkon deri te koshi, Milić e hap jashtë. Ta në cilin të përton, në koshi ka një fall gjatë dhe vetimit. Shumë interesante, vinë ende, vazhdojnë vinë njerëz, po edhe në këtë ditë që më në fundi arritëm me temperaturat për shtatshme për zhvilluar një ditë. Se njerëzit duan të rinë komodë, duan të veshin një gjup, një diçka dhe që të rinë komodë. Dhe basketbolu, në përgjësi, në përgjësi, ka jep të komunësi. Shohem dash në Wilson, ja dhe topit e Kurtz, duke si një mbrojtje zonë e gogët, rani zonë, u gjithë një vendosje 2-1-2. 2-1-2, barë dhe të përshkallë, por Sulmi përfundoj shumë shpejt i të rukës, ku që të shohem edhe sa të përbalojnë, në më të një të mënyrë mbrojtje gogët. Shohem të ashtën Griffin, pas blokët e Milić, ja dhe gjojt e ti me të majtën, nuk e rritë shumë, e ka marrë se në kohë në tabelë, njësët Wilson. Wilson i tiri fullë në zonë dhe delja saj, gjuan vetë për 2. Ja dhe Griffin, gjuan për 2, sakë. Sakë, gjeri bukur të dy organizatorëve, Griffin dhe Wilson, 4-4 dhe barabar të loja. Shohen nga shumë Wilson. Ata si ti që vënon, një bashkon të Colts, thehet. Nuk shumon, është vëzhuar, është dhe shumë në vëzhërtuar, dhe të gjuar e tjera. Gati duke të ndrim tani të Goga, Allen bëtë gati për të një lojë. Në të ullet, Williams. Ja dhe trenjerë DJ i thotë që më ndrove ka i qpet, janë vetëm 3 minuta lojë. Nuk e di nëse kamera mund të shkoj, sepse po debatojnë bashkë. Po, rëndësishme është që trenjerë i kërkon nga lojë. Vazhdojnë debatin nëse dyve, i lutëm kamerës të shkoj të kështoli Gogës. Sepse vazhdojnë debatin nëse dyve, janë vetëm 2 minuta i gjysëm dhe Williams ka replikuar gjatë përse është ndruhe. Në vazhdojnë debatin. Kartë Amerikanë dhe me njërës, në fakt në bagnishe të tejnë. Në shumë e fështirë për ti disiplinuar. Edhe të uta ka bërë një ndrim, ka futur Brown të një lojë dhe ka ullur Gorean. Pra i kemi lënë ato gjuhetet e lira ndoshta disi pas dore, sepse jemi marrë më shumë me debatin mes Mijatovićit dhe Williamsit. Dhe shumë shpejt që të dy të debatojnë që në finit ndeshjes. Ndërkoj që Topi ka dalë jashtë. Njate njerë Sulmi me 12 sekonda që takon Gogës. Ja dhe një rast e pak në parë, ka shpullur të këtë uta Kevin Brown, bitaj që ka ardhur prej pak ditësht të këtë uta, por është një retarë mjaftë sëllit, është mjaftë i fort në brojtje. Shohem dashme do të kemi gjuhet e lira, është Thano. Thano në zhvini gjuhet e lira. Ndërkoj që në një që një të nësallë dhe shikojmë që të rritëm që të vazhdojmë të replikojë dhe tani i kërkon së nështë trajnerit që ta sjarojë trajnerin e parë. Shumë nervozizëm, shumë shpejt që a i tjetë ka ishë nervozë. Në të qofë të përgjotë, në fakt është të një në shkëmi një në bosa të sërë për të arritur një trofeo, por është edhe një gjeni që shumë bitarë kanalu të tani dhe gjërat nuk bëhen shumë shpejt me në shkut që të duon që t'i bëjmë. Ja, për shumë ndeshja Partizan të katalitarit të edhe në të gjithme. Po, e kishin ndeshjën e parë? Ndeshjën e parë, edhe duhet e në skuadrën më të mirë të për momentin të kampionatit shqiptar. Shumë dhe Kops, bukë pasi, Brown, pysën e goli, dhe kalon të një të uke në avantajë në 2 pikë, pasi shpejt, Milić, para zonë në 7-7 të rezultati, e ka marrë dhe në Wilson. Pasit e Kljasku. Kljasku të rritë dhe tonë, e shumë është bëjë 23 Kljasku. Në gjyshën finale, pra këtë kanë qënë gjyshën nësit nuk mirë Kljasku me 23 dhe kusera golli me 21 pikë. Gjyshën nësit nuk mirë të këte uta ndaj Partizani. Nërvoj që tek Goga, kujtojmë Griffin, Milić me 21-20 pikë dhe Djokovic me 17 pikë. Shumë tani Brown,
I sa lojtarja në suar tashme në kampionatën shqiptar, qoftë komshin, qoftë amerikan, dhe që... E si do mos Djokovic që ka luajtur dhe me Vllaznin. Gjonë sërishë kohë. Me 2 plus tani të uta. Griffin zitonë, futë nga via fundore, hapi ashtë. Miri që alë dhe njerë, të ndohë. Ja dhe gjuhet e me të majtën e ti, Griffin nuk ka shkuar, mirë po të përë. Milić, vazhdohet, 9-9. Por duket sikur Griffin e ka marrë një tempo personal, ëh. Ndërko, avancon për para. Griffin, pasin, Thano, sa. Arizon, pak minuta ka luajtur dhe Thano. Edhe pas dhe të kjede të formacionin, në të kjede të 5 të huaj. Sot të thëmë Thanon, njërë dhe po shumë. 1-9, dhe shumë. Shumë në formacion, pak e ka një të menjë të kjede. Ka li parë shqiptarë. Soan, lashtë, në kevin tjera. Ka dhe gjuajtja është shpejtë, dhe sakët brown. Në set. Në një Djokovic në brown tjera. Djokovic në tjera ka kam në skem, për të të kam në të mbedën. Në rrë që gjuajnë vetë për tre. Sakët. Nikola Djokovic. E ka qurë në pjusë pesë, ta një gogën. Dhe nga patur një përqinjë të tjarët me trafikshat. Edhe me Vllaznin në vitet e kaluar ka pasur dhe marrë shumë për sipër, por edhe përqinjë të njëve. Ka qenë protagonist në titull kampion që mori Vllaznia. Ja dhe kohë. Faul, një dublim aty në mbrojtje. Dhe që Fano përpiqet ta qetësoj gjyqtarin, teksa lojtarët e tjerë e kanë replikuar, e kanë protestuar këtë faul të dhënë. Pakavin, që kitë tre sume që nuk përshënohë dhe të uta. 14-10. Zdojtë për Goga, në do të dytën. Në do shënë kohë. Në dhe në Alen të të bejtë. Në në Griffin. Në dojtë që kamini Griffin të marrë në timeout. Të kanë kaluar shumë minuta. Pasin një të si të letë si të rinjë. Në dojtë që kamini Griffin të marrë në timeout. Gjua dhe sakë. Kevin Brown. Dhe da në përbër. Në stop që në tashka dhe jashtë në takon të uke me 20 sekunde. Në në tashme edhe një mësumës dhe ozës, 20 sekunde, ka marrë Kops, Lever Wilson. Në kërë që ka falë në Djokovic. Ashtë falë, ashtë. Në të trejtë të shajtë që si. Ndërko që shohim në stolin e Govës, bërë gati një ndrim, pasë edhe putët dhe Inge Djokovic, dhe të të një ndrim, në moment pas në bastalë, dhe të të i vetë një. Shohim dashë në Brown, në 4-10 sekundë në kësumit të utës, Kops, dhe duke të ka një tirër faul, një shtyrë ndaj Kopesit nga Milić. Në duke se është pjoquar numër personal, numër i 5 personaleve të Goga. Pra mbreda dhe 4 minuta nga kjo periode dhe parë, por... Ka një do falë në kumë që është gjua e dhe një. Parë në një ka shumë alë i qënë. Parë në duke dhe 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 të shpozove të fundamentë, dhe parë në në falë. A dhe të një të vinë si për 2 kilojës, parë në të vinë nga gjithë dhe mire. Nuk qënon asin dhe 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 Griffin. Allen, që duhet në rësën e gollën, se... Sa ndeshja e dhjit e Allen me Gogën, sa bardhën e kamenat i rëmur, dhe shko në plus 9 të një Goga.
campeonato në mështë që statistika në restrenë, se në vedi të shojnë si në shtë një pikë në zgaboj të ndeshe, po është të ndeshe. Lave tre pikë si, të tani e ka qërë në 6 pikë diferente. Shkova në Griffin, ja dhe për TV. Oh, sa elegant. Një dhe nuk e shkua në fund. Apo Wilson. Pejë si shkua në zagonisht. Do aty post. Ndë hudje. Kani faul. Dhe gjua e gjësë si bram. Shumë interesante. Që të dyja pare të të pozirinë e frasin. Dhe të dhe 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 shumë mirë, bëjse që të dyja e dhe dhe shumë interesante që Durrës e shkuje në epicentrën e basketbolit. Ka para disa sezones ishte Shkodra, Vaznia, vite më parë Tirana. Gjithë si Vaznia nuk e se e kishe vetëm para pak vite, të gjithmonë ka qenë jo, në kohë. Jo, thjesht që u rikthye. Pa dyshim, pa, jo, me kuptimin e curisë, ose bose në Shkodrë, në Shkodrë, në Shkodrë, në Shkodrë, në Shkodrë, në Shkodrë, Italian. Po, sa distinga para shoqë kampionati rumun i vetë nga Natisia është apo jo në krahasim me kampionatin shqiptar. Ja u shoh gol realizon pa 21 në 17 me 4 pikë diferenca. Nuk dinë se trajneri i Teutës do të ndrojë mbrojtjen. Pra, po nuk ka mundësi. Që Kopës të mbrojë Alenin. Dhe është pak e vështirë sepse i duhet më pas që ishte në gollë që mbroj Thano që del jashtë. Del jashtë, që ka ato probleme. Ja dhe gjuhet e mirë, kështu që me 3 pika një diferenca, 21 me 8 pika. Kuan Griffin. Dhe Thano që më zbështësi e gjuha. Dhe ka faul. Dhe asë këtiri, to dhe stëm pak. Vazhdon protestoj tek gjyqtari. Është pa, duket që në ja, nga përsëritja e shoj. E ka të rejqë në fakt dorën gjashtë, por e ka të rejqë në momentin e fundit. Dhe po që do të kemi një ndrim të këtë uta, dhe do të gati Shestani. Ka bërë dy ndeshjet e fundit mjaft mira, ndaj Vllaznis edhe dje ndaj Partizanit. Fano, 23 në 18, Filip Ljasku. Dhe në të një Shestani, në dojë për t'i dhe një dorë Wilsonit në organizim. Në shkë në shkë Wilson. Në dojë në pasha. Gjave në gjithë të mbja, gjithë të mbre, në qështë në Brown. Në në realizim të shkë në shkë në shkë që ndonë të shqipë e parë që të të ndonë në raketë të nëzë edhe ndonë të të njërë që arja i Brown a rrëtë para me dy bitë të shumë diferenca dhe kohë që të tonë pasha për tre sa ja ku jemi dhe njërë dhe njërë në plus 5 është momenti bugë ose që të dhja skuadrat të shumohen edhe në kitë të shumohen të regonën që të dhja skuadrat din të shumohen shënojn, pa tjetër dhe ka një vend Brown, Colt të pjasët dhe Midic Midic duke që kishte hapa në pak edhe trajneri edhe Wilson i që duke kon në ndrim të trajneri në atë mbotja që përmendare pak në të kope sa ka kërkide me plus 3 të shumë ja dhe shumë të utës me shpeci duke që kërë në vizë në zjarë loja Brown Pau, Pau, Pau Armini në pak të përmasin që ajo e dhe si inertia si fal, por si fal në vështë, se të këtëton të të uta pasitet në rejë dhe në rojë, se në rojës në mirë, në depërtime, në pasime, dhe të ngushtoj shumë rezultat në qëjore, gati për të barajdojnë që se realizohet të bërë, që në plus një për të dobi. 26-24, 1 minutë e 10 sekundë nga periode e parë, e dita e sakë, dhe ashtu, e parë, një
Depois de estar e tocar calma,
duhet më pas është bllokuar nga kopës. Mos kishte pra një kosh personal, por vetëm video dhe tjera. Minuti më parë, sa periodë të dytë. Gjua dhe pare Griffin. Griffin Rain, një kretarë Tiranës. Në dy sezonesh. Në plus 5. Që nuk arrinë shënojt e dytën, tolle në bejt merët nga Kops. Mr. Wilson. Juan Wilson, fejle për Gorean. Brown, blogu i sëna gollit. Brown, në fund e qonë, buhë dhe dhe shkoshin. Në debërdim elegant. Në debërdim elegant, në buhë. Në të rojqit në por edhe në të rojqit në vendosë përstërin që Allen. Një fair. Dhe në fund ka foul. Dhe së në gollit po nga rëkohet. Ja dhe një, shiko në përshë rritjen. Dhe Allen. Të parën. Nuk e ka shkuar. Dhe dhe tri, një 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 2 minutët parë të periodët të dytë. Tani do të futet njërë në lojë Williams. Luajtja ato 2 minutët e parë dhe pas ndrua. Ndërkohë që do të ullet Allen. Dhe një ndryshim taktik. Ullë një qëndër. Ashtë dhe shkot një nësor. Po, se që ka dalë dhe i sëma klodhi jashtë. Si që Kops mund të duaj me Milis. Edhe... Shohen dhe Wilson. Në të Gorea. Edhe një topit e Brown, ja dhe gjuhet e shpet për tre, nuk të shkua, për në bete kamar, Griffin e shumë të mërë asumë. E kamar me këmë për para, Milic ishte pasimi, si që nuk ishte faj Milic, ishte një mundësi, të një shumë të shpet për dhe Milic. Në më të qartë, 4 pikë diferenca, edhe një Wilson. Dhe tani Hamadi lartë për blokë. Dallon, azer jashtë, duhet të rrej Gorea. Ka shkuar, do të ka marrë për të ta kemi lojë. Shojmë tani. Është vogël. 3 me 1, 3 me 2 po shoh. Djokovic, pasin kanë dhënë. Sigurisht çarkullimin. Do të gjithë për 3 Williams. Nuk ka shkuar, po na vjen nga mapi. Nisë të gjejë Wilson. Sa Wilson e jeli juan vet, pas dribimeve, nuk e rinçënoi. Merret nga Griffin. Bravo, bravo. Në shojë vazhdim pa bëjë si lëfton Djokovic. Djokovic Milic. Pas i poshtë Djokovic për një lja zone, një për pasën të anë tjede. Edhe gjuhet e fanë. Gjuhet që kanë në gjimë në 5 në pikë për shumë nga. Ose lëtari në mirë. Pra i momentit, ndoshta bashkë me Allen. Jo vetëm për të ndalur këtë shkëputjen, këtë parcialin. Por edhe për ta ndryshuar pak rrjedhën. Ti ka të përsërim se në gëllë, duke që në gjithë, në gjithë anë përvashin që nuk është ai se në gëllë që arrinë të shënojë të vëdhejtë i skuadrën, por si dojtë tjetë prej kjojtarë në vete. Kënë Kops. Jako dhe me tona i, Gjurës, pa. Ka që i shporë dhe vizison me hyrjeve. Gjuajtje. E që bishme ka gjithë goga për gjithje të Hano. 5 lojtarë të luaj i ka, një po, me që përja zhjithë një shqiptarë, në ka të shërnë në të në gollit. 37 në 32. Për një gjithë. Shohan, gjojtë aki, një nërë ashtu me një këmë gjithë të rapshin në Wilson. Ka e ndërhyrje. Nuk ka kërdojt kallë, në kërë lasku. Erja Wilson. 5 pikë diferenca. Pasit e kokës. Në kërë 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 kërë. Ja vjedhja. Ja vjedhja.
dhe e ka marrë tani Djokovic. Një ndoshta Griffin nuk po shkon shumë, po ka topa në tabel, ka interceptime, Djokovic për dy, nuk ka shkuar. Në gjenë të katër vete, asë të ka topa që të shkuar. E, Djokovic, ra, o, Milic, në ka Milic, po të nëmë, po të gjithë një pasë, po të të nëmë. 20 në 32, që nëmë se shumë pika shkuar, duke me mbërë që ka dhe 5 minuta në kërë periode të dy. Ka gollë. Wilson. Dua një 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 të tesa në punë sa. Dhe punë dhe punë qënë. Ja, në dhe ori diferenës të një në gjash pik. Në që për shohi në tabelë, Popes Brown, Popes në 12, 13, 14, 15, 16, ja dhe Griffin, e nxjerë të këmilic, nuk të ndonë sajrate për tre. Ndërko që dhe të tonë në të majtë në rrani zonë. Dhe ja, ku jemi dhe një, 22 me 34, në të diferencë, 8 pik, që stani. Vëm dhëm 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 Dhe shpitali, në të momentë të kaj një mirë. Së nëse më i mirë, dhe një faul. Duke që për Vladovic për të ndroj. Shëm, Ljasku, Vlada Shestani. Në gjerë dhe njerë, Ljasku me një për tre. Dhe e gjerë për tre. Dhe ja, ku jemi tashme 22 me 37 me 5 për diferenca. Dhe e dhe njerë, Griffin. Vlada për tiri. Dhe që e në gjerë mirë të Williams, gjuajte. Nuk ka shkuar, dy rrje është mundën për tre, luftën të abel, nuk është e ka marrë top. Ej, në këtërë mujë, Milic, Gjuan, ka e ku liber, edhe një, sëra golli, top për para, Ljasko, e qëndrej poshit, realizohet, dyrës e në të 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 Djokovic, Daniel Williams. Dhe kërë që dhejë një ljarë të Djokovic, ka dhe 5 sekonda. Dhe kërë që ndalona i për 2. Një të shkuar, po me nabejë, që nëmi sa luftojnë, dhe ka një faul. Një faul në gripën. Shumë agresivë, që ta shumë të ka e shkuar, ka për të për në dhejë, në shkuar në shkuar në shkuar. Ja, shikoni momentin e faulit. Vjen, ndërhyn të këduar, parit edhe të kështanit, që që... Kjo është e shëtë që është në falë. Ndërkoj shojmë Williams, i cili provokon pak Popesin. Ndërko, Brown, kështanit. Williams, të edhe për i kërët. Brown, drejtun, në la bejtë. Nuk ka shumë, se në kohë, në një do, në një do në një. Në ka u në një do, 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 në Griffin. Shikë në gjithë për dy. Nuk e shkuar, të mdabel, është aty poshë në shkërë mujë. Dhe e Gamare Brown, që njëse. E le për Shestanin. Shestanin vjetë dhe njërë, aty të gjuaj të e lasë. Nuk e shkuar, e Gamare Mini. Shkërë, në pak që të mdojë, këtë. Dhe e le për Griffin, e jam gjithë të gjithë për tentativa për tre, ka pau. O, tre, gjuaj të mdojë. Gasku, që Hoxha i vënë parlamërim, nëse të këtë sërish protestat do të marrë një falë teknik. Pra një falë në gjuajtje. Ja, ja momenti. Është pas gjuajtjes, pra. Pas gjuajtjes, por. Dhe kështu dhe këtë tre gjuajtjive, Djokovic. Në fakt, 4 minuta që më të shënë në gota, që që... është një në që një një që... Që një frutën dhe më thëmë me në të avantaj të letë. Gjegje tani është... Një kohë... Këtë jemi në plus 2 për Gogën. Në pak se 3 minuta. Një
realizon Djokovic 2-3. E shon në plus 3 foul. Foul nga Williams. Foul nga Williams. Ai është i tejet karikuar. Shikoni momentin. Është pastër në fakt. Është shumë pastër, sepse Brown i kishte mundur ai kapi komplet topin. Po, ja ky është Brown. E mbron mirë Williams. Brown që nuk përkallon dot, edhe provokon Williams në fjet dhe diktohet. E tregon grindën, dhe po që top, se ne pa krau. Tani do të juaj dhe të mira, ja momenti. Është rrë, po është faul. Për që vidja tregon qartë, është faul i Griffinit. Dhe është shumë interesante. Në sal mund ta shihni më qartë nëse do të ishit këtu ndër miq. Është një speed brenda speede, amerikanët e njëri tjetrin. Pra është Williams që e ka me Brown, është Griffin që e ka me Cox. Në fakt shumica të kërkimit të tyre janë drejtar amerikanëve, normalisht do ta kenë me njëri tjetrin, ndoshta edhe për një në një shkas tjetër. Duke qenë që janë të sapo ardhur, po themi edhe të piqin që të tregojnë ato vlerat e tyre. Realizon Kop. Jemi në një pikë diferencë 24 me 43. Tani Griffin do të ulet. Ndoshta edhe pak nervoz për ta qetësuar nisi tek Goga rikthehet pashaj. Ma di vera do. Gjatë shkurtë bash. Ndjen jashtë Williams. Tenton të drejtë. Gjuan nuk ka shnuar. Ka qenë 3 herë deri sa do të mund të shkojë ashtu Williams. Lasë shpejt për ndoshën e kapjën e Williams. Pasë në Griffinit. Lasë një gjithë dhe për tonë, sepse pati një moment të vonesë, se pa një po vonesë. Allen, Allen, drejtë fundit, fau. Tre dhe greta kanë qenë atë dhe dohet kopës, a i dhe dorën, a i dhe shakuar falin. Ja dhe një, shikoj një momentin. Në së rejtarë, Allen dhe kopës. Në fakt e më të që poshojë mi, nësot në shumë detaj që nuk konsumon shumë. Edhe nuk me rëshumë të simë, vetë në momente të saktuar atëre ku ndoshta i duhet dhe më shumë një skuadrë. Ja dhe gjuaj dhe aty e gjithë. Ja 25 në 23. Tu 26 në 23, në pak të 2 minuta nga perioda e dytë. Në dhule Shestani, në dhe Wilson. Shestani në kërë të sëpër që të sëpër që pati edhe ndoshta një qëri të të nëjqë, të mendimi tim në të pakën e ekipi vëndëtar. Dhe kjo është një mundësi që ka të hecin më shumë, dhe të marrë një shumë përsi, për parasi që ka shumë dhe ka të uvej, po edhe edhe ta e në pjesë e lojës. Kops, e vjen këte fakt, është i papë në balë që në gjithë se të rëllë një. Në gjdo kërë që në një me një në alën, po shnon, Djokovic. Pasha ka kënda ka sëmi qëndër. Ale, shkëm për fundit. E bukër e vizja. E ka shbangu në ajo që më të e ti ka shkëmua. Ka shkëtar me 3, se gati me 2 kohë, arriti ta realizoj. Wilson. Përtimi Djokovic për 2, Realizo. Sak, e ka kata për Wilson. Jemi në 16 sekonda. Duke që do të konsumoj të gjithë kohën e mbetur. 10 sekonda tani. 7, dhe në përsi për të përtimin. E në fundit, me këtë floating gjuan. Shqet me 5-10. Vete mi bugu, pra një koshin në kapën të abendu i gjuri me një këtë që pakushim dhe në Kthehemi të ndruar miq, pjesa e dytë. Goga Basket e Uta 50 me 50, gjithçka e barabartë. Shkojmë tani në pjesën e dytë. Brown. E ka nisur të Uta me Brown, Kopes, Wilson, Hamati dhe Lasku. Ndërkohë që Goga ka nisur Djokovic, ashtu siç është sërish Milic, Williams, Allen. Edhe Griffin që ka topin. Griffin.
pikën. Në fakt patëm një periudhë vërtet shumë të mirë, sepse nga vetë pikët tregon që loja pati një ritëm, pati përfitje të. Po vjedhja është klasë ku shprit pasin dhe në hyje Milic. Për këto 50 sekonda duke që Teuta është me angazhuar, pra, po jep më shumë zjarë në lojë duke gjuajtur, duke kapur topa në tabelë 2 mundësi, edhe kjo interceptimi, pra, do sa shumë shpejt për të folur. Shohem dhe për Kopes. Balë Alenit. Ja dhe këte sa gjuën, nuk është në mirish me të mëndabit. Efton dhe mbrojtën e ti t'ja afroje dhe në pasit është shumë. Një moment edhe të mishtarin për ta. Dhe ko, shikoni shfarë bën Brown, bukur pasi, Kopes blokohet, Allen, e gjem, dhe dyre dhe dhe e i kam palë duar tek Kopi, kjo është rëqyë pëse është bën Kopi diskutushëm, apo gjem, gjuar e basketbolit. Por Allen një veprim super të mirë, se që edhe bloku. Ja pasi Wilsonit i bukur, por aty e blokon Kopesin në ajer. Pa faul dhe të dy duart tek topi, kështu që është në xhem, mirë po xhemi i takon Gogës. Nëse Griffin. Dolën të shumë Djokovic. Milic të kalen. Ja dhe të kalen Blom. Oh, sa gjithë. E kamarë, s'ke në bëjnë njësë Wilson. Shohet Wilson e si i thot Hamadit. Edhe njerë, të bëtë Klasku, ja dhe gjuhet, ja, sak. Sak. Bubu, të shohet, të shohet, të shohet, të Milic. Ja dhe gjuhet, sak. Njemi në barazim për 53 me 53. Pot, shpet, tek Wilson, ka mund si pasën e zonë. Një ka shumë prajë, kishe mundësi që edhe të përfundoni në shumë opësur. Hamati për pjasje, në rizon. Por ndoshtë e që... Simulim për simulim. Po, nuk e qënë simulim, ja shikojmë. Dhe pamë për të rizon e pjasje. Dhe gjithim. Dhe gjithim. Dhe tre, një shumon. Dhe kama Wilson. Njëse të shpejt. Shohë dyre ta, Amerikan. Gjua lërë fërë, Para se përse në fillim të periodë të sparë, të uta pati një avantaj shumë të letë, derisa Gogës dhe përtonë edhe gjuan shumë një me gjithë distancët. I temi dashë më të gjoja, 6 minuta nga periodë të tretë, me 4 të uta. Griffin. Edhe pas një të uta. Vedëm i tre pikë shkashmuar Goga gjatë 4 minutave të periudës të tretë. Shëndari Brown. Gjasku. Edhe njërë tek Wilson i cili të mëtohën për të tre. Një të shkashmuar, Djokovic me shkën të abelë. Dhe të shkashmuar. Edhe famë në shkëtë. Nësa ka bimin gjedhur me Shpeci Wilson. Nërko Hamadi, vetë shkon me tabel, nuk shumon. Nëshin 4 këndër 3. Nërko të gjarë. Milic të në tonë për 3, nuk shumon. Goga duhet të qatësojt më shumë. Pavarësit që aji ishte i dirë për tonë. Ja po futë Alijajnë. Në suna goli po futë të ndojë të këtë uta. Këtë janë ndrime që bëjmë gati. Ljasku. Oh, falë të këmë simulim, Djokovic. Shohem, duhet ka një problem. Ja, ta shikëm një mirë. Ja për pjasja. Êshtë pënguar duhet. Êshtë përmendim tim, Lasku ka shkelur këmbën e Djokovic dhe aji ka rënë, sepse
nuk duket se është një simbol, pavarësisht që veprimi ose rrëzimi në tokë ka detyruar. Se të ndoshta dy sulme më parë Djokovic rrëzoi kështu dhe kërkonte faullin. Kjo e ka ai ishte faulli. Po. Në gjyqtar është nisur ndoshta nga ai faulli më parshëm. Wilson nuk e shkon gjithë në lirë të vetë të faullin teknik. Gjithsesi vetëm me 4 pikë. Po, shohim 7-3 për 5 minuta janë shënuar shumë pak, sepse u mësuan tani ndoshta po që 30 në periudhë të parë dhe 20. Ja momenti, regjia na jep dhe njëherë se si është plasur Djokovic. Dhe ba, shikoni topin. Profumon ja të çfarë luftë të fatë top me Scopes dhe Griffin. Ndërkohë Mijatović pa të kik. Pa të kik. Ah, se pa nevojë gjyqtarët nuk duhet të ndikojnë kështu sepse ishte marr një falemëri Mijatović. Por ndoshta Mijatović ka të drejtë sepse diçka Kopës e ka ofenduar. Ja, ja momenti për sëritur. Më pas topi ka dalë jashtë, topi është në rregull si si veprimi i gjyqtarit. Vazhdon tashmë protesta Mijatovićit tek gjyqtari. Pra tjetër faull teknik, do ketë ndoshta pak për mendimin tim, nuk e di sepse çdo trajner i kalon po ka një moment që edhe e kalon takun. E kalon sepse është një moment që ngërçi pas tani që nuk po arrin të realizojë dhe kërkon një kopë që ishte i diskutueshëm. Dhe si të qoftë me plus 5 tani Teuta, gjuhet e në lirë e që nëjë lasti, e merë Wilson, dhe do jale gjuhet e lasti për 3, Shënon, po më në bëjtë, kamera Alen, Mr. Djokovic. Në vëmës, topi, dhe më ka shumë do të alje, ka në shumë vëmës. Në gërtë shumë i madhe. Nga ana e gogës, pra ka shumër 30 pikë në periodën e parë, janë e kopës, në dorë, ka 30 pikë në periodën e parë, 20 pikë. Shumë pra 10 pikë në to 5 minuta. Në to 5 minuta dhe është më ta shumë i matë ka dhe në këtë momente. Dhe ato që Korea do të fullë me lojë, do të fullë me lasë. Alia kishte një mundësi për nuk të bënde lëftin dhe të që në golu dhe jo gjuaj të në direkt dhe mund të pason dhe ke Alia. Ja pra kishte momenti dhe të rektemi dhe kjo e Wilson e kalion këndë shtarën e ti, putë në zonë, ja dhe gjuaj të me të pambet dhe u dhe të një ka marrë një me në nëmë pika një diferenca dhe atë në kërka një parë. Po gjë të dhira pas. Besoj që tani është momenti që skuadra e Gogës duhet të luajë më shumë në Real, sepse është duke qenë tash një kopë të pozicion në primë. Edhe i Cena Gogës të tani sa ka të pasuar. Që ai duhet të marrë më shumë besitë. Po pak nga vetë statistika që ne kemi parë nga vjen në kampionatin e vjetër, ai ka të gjithë të marrë të Eri Williams qëndron shumë gjatë jashtë të bërë, e është në stoj. Një po mos arrojmë edhe të këte uta ka një Amerikanë në stoj që e ndë nuk është aktivizuar. Broiles. Papa. Kopes. Ndërko. Kopes gjithë në gëmarë të po. Ja dhe pasë të këtë gjithë. Tre pikësi, nuk dhe. Dhe mbës. Futët vetë topi. Më në fund filloj pra të televizi 6.57 e një edhe shme Brown të kështë në gollis dhe një datë Wilson Brown me topin në fund, pason të kështë në gollis edhe një Brown dhe go Wilson 4 sekonda ja dhe gjojt e Brownit për 3 sak 6.57 NBA per 3
ka gol edhe këtë top, Nisë Brown, i dhe thonë dhe tyve tje më qetë. Wilson, dhe cepin tjetër. Dhe vërtimi Goreas, në gjithë e Brown. Dhe kërë që ka ndaluar aji. Dhe rishë Gorea, pas i poshtë, Kops, i sëna goli. Nuk e merë dhe popin, dhe ka marë Ali aji. E sëna goli duke që është i lovë, që shohën një në qëndrimi në pozicionin e mbojtës. Ari për pushim, shoj nëse kamer mund të në të pushim, duke panda se që dhe zhua. Gripin. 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 Gabon e pasurin. Pasat për gjikallë, gjithmonë janë shumë shumë të vështirë. Ideja ishte mirë, sepse Halin e kishtë mbërësin para, kështu që... Kështu që, Brown. Po vedel jashtë. Devimi mbrojtjes. Ako me 13 sekunda kështu mi Teutës. Ja, momenti. Ja, pikërisht është kjo dore Griffin që e kanë gjerë jashtë. Wilson. Në kohë që lëviza i mes mbrojtjes. Nuk që nëmë. Djokovic, sa kohë në të bëjtë ka marë sot. Pas në shpejt. Griffin e Kano. Në kohë ndalon, nuk të vazhdojnë të vërtimin. Djokovic. Djokovic, Juan. Nuk qëronë një dhe ljarë të kishtit. Brown. Pas Djokovic. Juan një dhe Berton, hap në cep. Goreja për tre. Sa. Ja dhe shtonë se si e feston dhe shtonë. Ja momenti i koshit. Që është dënë edhe një gjuajtje lirë. Një minutë 68-57, pra Teuta me plus në 10. Gjuajtja e lirë e saktë. Në që di për përgohë me vetëm 7 pikë. Dua krahët janë shumë nervoz ndaj gjyqtarëve dhe fallove që ata përshëllin. Ja dhe një moment të fallit. Nervoz që duke Lucena Gullit do të ndrohet. Nervoz, nervoz për ndrimin dhe për fallin. Falli i kapër. Falli një kërë e kjetër. Gjithin, pasin për. Alon! Brown, me një për tre. Nuk që donë. Në vetë një asë kushtë, edhe jashtë. Në qërë kërimi i minit, të utës ka e një të prakë utë edhe në bastë të të kishtë për të një, për të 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 një. Ndrova të një alin, një dojë është të minit. Në të një herë, në fazë në parë, dhe se të një herë, se cilë në shpinë e sajtë. Vërtet në mbarë shumë topin, por nuk polarizon, nuk përgjimon skuadrën. Urdo, ka janë pasi gabuar, janë dy rjesht. Dhurime, e pa pashme, si do mos të lëtare në organizator. Dhe gjuajtja Goreas, aty në luftën dhe ben, Brown, shumë njëri për të utën. Postojt Wilson, e mërë të një topin, 6 sekunda ka të utën, 5, duhet gjuaj Wilson. Ja, dhe përdo, shikori. Në në cipë shumë të shpejt, o? Kërë në cipë, në të shpejt, në të duel, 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 në të Gjemi dhe pak në rozizëm, të një një është kutë veselari të skuadrë e gogës Djokovic. Të kanë të këllit, 5 të një. Ndallon, në gjuën dotë. Edhe kësa ti, në që në. Dhe që në gjuën të emi, 19 pikë në të rrë dhe gjatë të një minutë që vetëm 7. Vetë këna i si po të emi. 12 pikë diferenca në favorit të rrëtës. Trojnë Wilson.
Fox. Gorea. Jacob Brown. Brown, Siri. Jacob Wilson, shkruan një me një, 7 sekonda, gjuan vet për 2, nuk ka shkruar, shpar, lufta dhe poshtë, Fox. Duhet ka një faul. Ja, dhe shikojmë për sërido. Kopës nuk dalon, nuk dalon. Duket që ka dhe një përgatitje të mirë, të zikë që të është i vetë lojtar që më dohet parë nga një shërita. Edhe një dhe në forum për e dragon, fakt edhe në Balkan League. Jete një momenti, shku në momentin e faulit, që të Djokovic, kjo ishte gjuhet e pare ka umbër, pra Djokovic ka protestuar gjatë për faulin. Në do të shumë dhe gjuhet e dhe, në temë në zëndërë të më pas për të ripar të faul. Këtë e qoftë ka shkuar një nga dy faktura dhe të njoj. Tabela në fundë. Nga dhe vërtimi, pasi, Hamati! Duke që ka në forca që ta balon. E që di që në qoftë është një 50 pik, po 7 pik që shëndet në të fanës, që në të periodo të parë në shumë pak, në një kërë rastë si të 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 Po nuk është për shumë pak është ndojë. Ja dhe gjithë dhe sa për tre, Pasha, realizona i. Shtu është repiti parë pas shumë minutash. Për e gogën, në bëjmë gjithë pikë është të diferenca. Hernia, Wilson, Gorea, Gjuaj, Tjapë, tre, Po, në qka që këtë në qështë në parë. Ja dhe do të ndroj Djokovicin. Do të marrë dhe një organizimin. Por është dhe jo që TFE, zakonisht grupin e kemë parë që nojnë 20 pik. Sot është më pak, ndërkohë që putë të fanë. Po, vedëm 3 pik, ndërkohë putë të fanë dhe ullet Veselagu. Zimbrime e ta një doga. Gjokën të sekona për sënë. Griffin, është të mëndonë, Pasha, Midic, Griffin. Dhe në sepin tjere, Willem. O, pao. Ja, Willem që nuk e dojë. Nuk e dojë, nuk e dojë. As dojë e kundështarë e ti, Brown. Edhe pak nervoz. Edhe pak nervoz, sepse duke që ku nuk përshkodë të topi. Do që të marim shumë. Ja, momenti, i falit. Vëmë që javë në arshme e rinjës kaminatit dhe shpaza e parë dhe të dy të skuadrë e kanë ndeshët për shmi dhe u da luan e tira me partizani e shkullën dhe Goga në shkodër në vlasni të një të skuadrë që ishë në gjithë finale o, jarë e të të plasje dhe të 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 Nëse dhe një Brown. Brown e ka ndimuar shumë sot të Wilsonin në organizim. Dëshoj që tu në vëshësi, arin dhe pasoj. Wilson, Paul. Paul Williams. Në 5 në tukë diferente, 7 dhe 5 në 6 dhjet. Janë në hyrja. Në në vjen, sorry, i takon të utës. 5 në 10 sekonda. Wilson. Gjogu Lars. Kops. Nga dhe kesa, ga më të dhe. Milic, pasëm e para. Lillian se ka. Shkohën dhe fundit. Dhe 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 ka 30 minuta që të në vetër dhe të është shumë pak që që nuk të funksionojnë në vetër dhe të dhe dhe një Bane gjithashtu. Ja dhe Fauli. Fauli Goreas. Në lojë një me një me Gjithin. Shë Fauli tre që skuadë. Për të udhën. Dhe dhe duhet një që të shmanë të Faula këtu në tribun. Goreas dhe të udhët që stanë në lojë. Janë sërë dhe
qetë dhe ai të kthehet. Pa dyshim që duhet të qetë, po mendoj që Realin po qëndron shumë në stol për golin. Dërko, Brown. Shëstani. Mati, Deverton, i fort, një pos dëkurë në Milic. Ebre, Griffin. Ja dhe gjuajde, Griffin. Ebre, Deverton, që është në shtërën bëzve. Wilson, ja kërcin i ti. Duket, ashtu i zvojë, dhe më të një njështë, Frida, dhe më gjerë. Brown. Brown, shumë. Shumë, dhe më të. Ja dhe Brown për dhe Stone. Ja dhe të me Brown në gjatë. Po është një problem si që të rupa nuk pa diti shtë të zojë të të moment dhe ose të gabime po të një. Gjithin. Pane. Gjithin për tre. Gjuan. Sa. Sa gjithin. Je për e gjithë të gjithin. Ka shumë po. Ndo shtë të mundi që alë një duhet pa tjetër. Me gjithin dhe pikë diferenca. Një tre pikë që gjithin. Vian sore dhe një. Të di skuadrë dhe një. Nërkullën personali, 3 gola, 4 të uta. Brown. Brown dalion vetë, gjuan për 3. Nuk shënon. Ndërkoj që është po të se këtë ndojmë, po... Ka prekër vijen... Po, ka shkurur vijen, në takon në një dhe po realizon. Parasysh... Në të ditë se Allen që ndonë akoma në... në stole. Gjepin, arë një për 3. Griffin, 2-3 pikë që arrejt. Ta një e ka marrë i personale dhe temë, sepse po mërë topi, nuk po me ndoshë shumë për të bërë me i skemë, po lua një me një dhe po... Sepse dhe ta të të mërë më marrë për si, po dhe sa kanë shkuar në hëndje në vësini. 8 pikë griffin, që o me i... 8 pikë griffin, 2-3 pikë që dhe 2 pikë që me i debërtim. Kopes. O, në që në, një një që ka marrë të mënda kopë. Diferenca ullë, ta një me i një të. Robin Coates, Lisset Wilson. Duke që kërë të uta ka run në ritmi nga ritmi dojë, si që jave nga bimë, që shohë jave të shohë nga buër. Që shohë që ta shkudzojë shumë mirë. Griffin, veçkon, me të djafën. E pa faqë, e pa faqë. Nuk shënon, atë qosh është Williams. Gjuan, nuk shënon. E pa faqë, në gjithin për tëtë, për jetë një të janë të shumë për tëtë dojë. Për duhet të lëndë dhimë një. Dhe uta arikë dhejnë 5 një plus, tim në ndojnë, gjithin dhe figët, atë që se ragojnë një ndojnë, shkoftës, dhe alë në nësën që stanë. Këtë të uta. E ka që stanë. Kovës njakë, e dhjetë një me, Williams, e ka të uta, shkotë e të punit, Williams! E pa një të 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 t Ndeshe, nga plus 5 mbje që ishte për uta. Po për parë, të qëtë drani. Kudë që stani. Aby është Brown. William Wilson. Që stani dhe Copes. Ka dëgjim. Që stani, me përsi dhe gjuan. Sa. Edhe e realizat. Në këtë të pikës dhe... 3 Griffin. Nuk shënon. Nuk shënon, për e të pronë, në fakt. Ka 4 gjuan e njërë. Ka 4 gjuan e njërë. Duhet të bëjë një ndrim Miljatovic se që të tuzë Djokovicin. Se duhet edhe një shumës tjetër. Gjuhitës tjetër, po dhe këtë Wilson. Ja dhe Shestani, 2-3 pikësha rjeshtë nuk i shlonë. Një dhe kanë tomë të qëri. Ere Wilson. 3 minuta nga fundi. Brown. Se në kolli e Epsurich, Deverton Brown. E pasonë të sepin tjetër. Shestani, Wilson, 2-3. Ka të një mirë. Wilson, 2-3. Dhe një spik një rëshkime në gjërë në duhet shumë shpejt, shumë shpejt. Se 3 minuta loj, ja balit ishën kraun tjetë të trajnirë dhe ullës. Pare që bishë në fjallin që ndonë njashtë, dhe shumë që bishë në kujtari që në sapo avu. Dhe mërtonaj,
përveç faullit teknik, po edhe të personalit në të faull, 38 sekonda. Dhe ishte nevojshme që ai lojtar të reagonte në minutë. Dhe ishte nevojshme në minutën e parë të ndeshjes. Patjetër. Që në ndryshimin e parë në ato parë të reagimit që pati ndaj trajnerit të vet, ndoshta është një pjesë e saj që ai nuk ka ditë të futet në lojë. Sepse edhe veprimet e tij në këtë zonë lojtar i pjekur po them për mendimin tim, që të arritë të marrë përsëri ose të kontrollojë veten dhe të futet përsëri në lojë. Wilson me gjyre dhe lira, pra në 10 plus, 89 me 79. E sakt, pra vazhdim gjyre dhe lira janë të falli teknik. Ja, ky është momenti, shikoni, është falli. Është falli. Dhe më pas, në një reagimi. Realizon, Wilson, shtu 91 në 79. Shumë gjuajti, sepse është falli. Po, sepse është teknik për jashtim, pra një kartoni kuq. Nëse do ta ta kuptoj më mirë. Po, do ta kuptuar më mirë, një kartoni kuq. Një për jashtim për Williams. Shumë Kobi do tjetë do tjetë nga vjansore, po për Teutën. Edhe njerë. Bukur pasi. Shumë në në gollë. 93 me 79, 27 sekonda nga fundit. Dhe ka Griffin. Dhe ja, Pauli në së në gollë. Kogë në ndëshkoj shumë. Vedëm 7 pikë që nuaj gjatë periodës 3. 93 me 81. Gjuar e tira. Dhe ka me shpesë personale Delta Griffin. 76 sekonda. Ashton Shestani këtë, duke qurë në plus 13 e otën, 94 në 81. Ota që vazhdojnë me kësun gjithmonë në vinë 90 pikë, edhe në kamenatë, edhe në Balkan Ligë, ka një dhe në futë, 95 në 81. Por të qenë për të qenë drejtën ishte një lojë e kënaqshme, po themi pavarësisht nga këto jo incidente, po themi ose gjëra që janë pjesë